Ka shumë probleme. Të listoj tre, ose po më latë mësi më shumë, por do të thoja mbi gjitha, bashkia. Kudo, Durrësi do ndahet zona komunave, zona Durrësi ri që e quajnë dhe Durrësi vjetër, në tre aspekte. Të gjitha kanë specifikat e tyre, me thënë drejtën, por disa gjërat përbashkëta i kanë. Të gjithë kanë thënë një fjali. Bashkia Durrësit është një derë mbyllur. Pra kjo tregon shumë. Pra ato nuk e ndiejnë fare bashkinë në jetën e tyre që apo edhe kur kanë hallë dhe probleme, gjejnë gjithmonë një derë të mbyllur. Dhe për më tepër zonat e komunave, për shkak në fakt të reformës së vitit 2015, shumë nga shërbimet që i merrnin pikërisht pranë banesave të tyre, pranë zonave të tyre, tani më nuk i kanë më dhe kjo ja ka vështirësuar së tepërmin ndihmën që jep bashkia. Për të vazhduar tek Durrësi i Ri, kemi probleme të mëdha, por gjithashtu janë probleme që lidhen të njëjta me njëra tjetrën. Dhe mbi të gjitha, Durrësi është sot një qytet që do të thoja tregon shumë në çdo aspekt. Një fjalë thojnë në Durrës, të ri thojnë në Durrës nuk e çfarë bën. Durrësi në këtë moment, kudo që shkon, po bëhet i pajetueshëm.